السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ये अल्लाह ताला का फजल और është bekim dhe mirësi shumë e madhe e Zotit të Madhërisëm që ai tregon mbështetjen e tij, ndihmën e tij në çdo udhtim që bëj. Nganjëherë shqetësohem sepse disa xhamate nuk kanë përvoje për të organizuar disa programe të caktuara, edhe të tillat organizojnë programet që në fakt organizohen nga të tjerët, pra programet që menaxhohen nga të tjerët, dhe ato programe zakonisht edhe përhapen, reklamohen nga mjetet e atyre, pra të jo ahmedianëve, dhe shqetësohem që në këto raste kundërshtarët e xhamatit të mos përhapin sherr ose ndonjë gjë të pakëndshme. Dhe shqetësimi vjen edhe për arsye se për shkak të mungesës së përvojës së këtyre xhamateve, programi, nëse nuk do të jetë i nivelit të duhur, do të shkaktojë përbuzjen e kundërshtarëve. Por megjithatë, me gjithë këto shqetësime, Zoti i Madhërisëm kaq shumë e bekon xhamatin saqë nuk kemi mundësi ta falenderojmë atë. Çdo herë premtimi i tij i mbështetjes ndaj xhamatit shfaqet në një mënyrë të re, saqë befasohesh duke i parë ato. Premtimet që Zoti i Madhërisëm i ka bërë Mesiut të premtuar selam shfaqen nga mënyrat më të ndryshme. Disa herë aq madhështore saqë jo ahmedianët që marrin pjesë në ato përgëzojnë xhamatin për arritjet e tij, dhe duke dëgjuar për shtypjet e tyre, ne bihemi në mendime që a kemi zhvilluar ndonjë program të tillë që po lavdërohemi kaq shumë. Lavdërimet e tyre zakonisht nuk janë sipërfaqësore, por sytë e tyre, fytyrat e tyre, ndjenjat e tyre tregojnë
që ata janë plotësisht të bindur për arritjet e xhamatit, për sinqeritetin e tij. Edhe e gjithë kjo na bën të besojmë se është dora e Allahut të Madhërisëm që e bën gjithë këtë punë, duke na mbuluar gabimet, u jep sukses programeve tona. Ditët e fundit kam qenë në Holland edhe në Gjermani. Gjermania, pra xhamati i Gjermanisë është një xhamat i fortë, i madh, me bekimin e Zotit, shumë i sistemuar, shumë i organizuar. Ata kanë njohje kontakte në çdo shtresë, pra antarët e xhamatit. Ata kanë kontakt edhe me media merr pjesë në eventet e xhamatit dhe jep mbulim të plot. Disa gazeta nganjëherë, duke parë përparimin e xhamatit, përhapin edhe ndonjë lajm negativ kundër xhamatit. Dhe përgjithsisht një gjë të tillë bëjnë ata politikanë të cilët janë me origjinë aziatike dhe të cilët duan të fitojnë, duan të bëjnë reklamën e tyre me më pak shpenzime. Pra, kjo është puna e tyre. Mirë po, politikanë gjerman ose shtresa intelektuale gjermane që kur merr pjesë në eventet e xhamatit befasohet dhe shpreh përshtypjet e saj të sinqerta dhe tregon që ata, pra ajo ka parë fytyrën e vërtetë të Islamit përmes xhamatit. Pra edhe kështu këto evente bëhen mjet i përhapjes së mesazhit të xhamatit. Gjermania është e mirë organizuar në këto evente. Por Hollanda, xhamati i Hollandës është një xhamat i vogël. Ata deri më tani nuk kanë organizuar ndonjë event të tillë. Ata as nuk kanë njohje me median. Ata nuk kanë kontakte me shtresën e politikës së Hollandës. Pra, ata nuk kanë ndonjë njohje të gjerë në shtresën politike holandeze, që ata politikanët holandez të mund t'i marrin mendimin xhamatit kur vjen fjala për Islamin. Por Allahu i Madhërisëm bëri që xhamati ra në kontakt me një deputet holandez para 2 apo 3 vitesh, i cili është nga zona e Nunspetit. Unë kam takuar edhe një gjallëse në Holland me të, dhe ai është ose ka qenë kryetar i këshillit për punët e jashtme në parlament, dhe ahmedianët e Hollandës më dërguan ftesë duke thënë që deputeti në fjalë dëshiron të organizojë një takim, një timin në parlament, edhe ju e jani dhe na vizitoni. Unë thash, patjetër. Por unë mendoja se ky takim edhe ky event do të ishte i thjesht, edhe nuk do ishin shumë njerëz. Por sepse xhamati nuk ka përvojë, edhe xhamati i Hollandës nuk ka kontakte. Por duke parë situatën, pra duke parë pak njohje që ka, shumë pak njohje që ka xhamati i Hollandës, eventi që u bë atje ishte i jashtëzakonshëm dhe për të lavdëruar. Në këtë event kishin marrë pjesë 89 personalitete, figura të shuara
prej të cilave ishin deputet holandez, pastaj ishin edhe deputet të vendeve të tjera, siç ishin nga Spanja, Irlanda, Svedia, Kroacia, Malizi, Shqipëria, Franca, Zvicra, Belgjika, Gjermania, India, Filipina, Danimarka dhe Qipro. Përveç deputetëve kanë qenë edhe ambasador, kanë qenë edhe zyrtar të tjerë të shteteve të ndryshme. Siç ju thash, që Gjemati i Gjermanisë organizon shumë programe në vende të ndryshme brenda vendit. Mirama nuk ka arritur të organizojë një program të tillë që ka organizuar Holanda. Një arsye e kësaj mund të jetë që Gjermania është një shtet i madh, ndërsa Holanda është një shtet i vogël. Sidoqoftë, hapi që ka hedhur Gjemati i Holandës tashmë në zgjerimin e kontakteve pra edhe me politikanët edhe me median, shpresoj se ky hap të mos jetë i fundit dhe ajo që kanë bërë ata të mos jetë e fundit. Në eventin e parlamentit kam folur rreth 18 ose 20 minuta rreth mësimeve të Islamit dhe rreth situatës aktuale, rreth problemeve të sotme. Kudo që përmend mësimet e Islamit duke u referuar Kuranit famlart, në përgjithësi dëgjuesit shprehin se ata kanë marrë përgjigjet e tyre. Por në këtë event kanë qenë edhe disa deputet holandez, të cilët pas fjalimit më thanë se do të më bënin disa pyetje. Unë thash mirë, nëse nuk jeni qetësuar, nëse nuk ju është mbushur mendja, mund të bëni edhe pyetje. Edhe ata me radhë filluan të bënin pyetje. Por pyetjet e tyre ishin vetëm shtesë, sepse unë i kisha dhënë përgjigjet e tyre që në fjalim. Megjithatë, ata u përpoqën mjaft të më bënin të thosha disa gjëra ose që Islami nuk sjell mësimin e përsosur, nauzubillah, ose të zemërohesha nga pyetjet e tyre provokuese. Këtë gjë vun re edhe deputetët të tjerë që ishin të pranishëm aty, të cilët tregonin pak kënaqësinë e tyre për pyetjet që bëheshin atje. Sidoqoftë, ne nuk kemi ndonjë problem nga pyetjet e tyre. Madje njëri prej pyetësve edhe e përmendi këtë gjë, pra tregoi pendesën e vet, sepse pas eventit erdhi tek unë për të bërë foto edhe më tha që mbase pyetjet tona kanë qenë të tepërta dhe ju kërkojmë ndjes, më tha. Ata ndoshta përpiqeshin të më bënin të zemërohesha, por me bekimin e Zotit, Zoti më ka dhënë mjaft durim për raste të tilla. Raportin e këtij eventi besoj se ju keni ndjekur edhe në MTA ose në njoftime të tjera të shtypit, dhe nuk dua të zgjas duke u treguar hollësisht përsëri të njëjtin program. Por alhamdulillah, mysafirët dhe politikanët, figurat të shtuara që ishin të pranishëm atje, morën një përshtypje mjaft të mirë rreth mësimeve të Islamit. Nganjëherë mendoj që ne mendojmë që një përgjigje e caktuar mund të jetë
jo shtruese dhe duhet të jepnim në një përgjigje më të mirë. Por Zoti më bëri që atje përgjigjet që u dhash ishin shtruese për ta. Dhe edhe Zoti i Madhrishëm bëri që edhe zemrat, shpirtrat, njerëzit që ishin të pranishëm aty morën ndikim prej përgjigjeve që u janë dhënë. Organizimi i këtij eventi tregon mbështetjen shumë të madhe të Zotit të Madhrishëm që ka xhamati. Përndryshe Holanda, xhamati i Holandës nuk mund ta organizojë një gjë të tillë. Pra, kjo tregon se nuk është kjo nga përpjekja e xhamatit apo e antarëve të xhamatit të Holandës. Madje besoj që edhe antarët e xhamatit vetë janë të vetëdijshëm ose janë të befasuar se si ka ndodhur e gjithë kjo. Për nivelin e këtij programi, vetë parlamentarët, deputetët që organizuan këtë kanë shprehur mendimin e tyre, por organizatori kryesor dha edhe një koment të tij duke thënë se duke i thënë xhamatit që nuk e keni përdorur median siç duhet. Ky event duhet të merrte mbulim më të gjerë, të paktën duhet të ishte në lajmin e parë të ditës sot, pra atë ditë. Gjë që nuk ndodhi dot. Po edhe pse ne mendojmë që eventit ton i është dhënë mjaft mbulim, megjithatë ky ishte mendimi i tij. Ai duke treguar përshtypjet e tij tha se programet e tilla vazhdimisht duhet të organizohen. Dhe pastaj edhe deputetët vendas i bën pyetje që nuk ishte lehtë që të organizonte një program të tillë në parlamentin holandez. Pra, gjithë ishin të befasuar nga organizimi i këtij programi dhe nga tematika e programit. Kështu që njëri prej deputetëve tha që programi juaj ka qenë shumë i suksesshëm edhe do ketë rezultate të gjata, të afatgjata. Pra. Aty ishte i pranishëm edhe ish ministër i mbrojtjes i Holandës, i cili qëndroi gjatë fjalimit, pastaj qëndroi gjatë me mua edhe pas eventit. Dhe ku ai ka treguar që sot për herë të parë pati mundësi të dëgjonte mësimet e vërteta të Islamit dhe tashmë ai ka shumë dëshirë që më thot mua që unë të vi shpesh në Holand, që në mënyrë që holandezët të braktisin zemrimin ndaj Islamit dhe të kuptojnë që Islami nuk është fe e dhunës, por e paqes. Pastaj ai gjithashtu tha se përgjigjet që janë dhënë në pas eventit për një njeri që ka një mendje të shëndosh janë të mjaftueshme që t'i hapen syt. Pastaj në këtë event ishte i pranishëm edhe ambasador i Spanjës për Holandën. Ai tha se udhëheqësi i xhamatit, udhëheqësi botror i xhamatit musliman Ahmedia në fjalimin e tij trajtoi mjaft mirë temën e lirisë së shprehjes, që pavarësisht nga kjo liri nuk mund të luajmë me ndjenjat e njerëzve të fesë duke cenuar nderin e udhëheqësve fetar, themeluesve të feve të ndryshme. Dhe përgjigjet pra sipas tij edhe sipas tij që ishin dhënë aty ishin mjaft shtruese. Nga Spanja ishte i pranishëm edhe një deputet i cili dha përshtypjet e tij, tregoi përshtypjet e tij duke thënë se sot pe mesazhi i udhëheqësit të xhamatit musliman Ahmedia është shumë i vyer, ku ai thotë që paqja botrore sot mund të vendoset duke njohur krijuesin e krijesave, pra krijuesin dhe duke dashur krijesat
e krijuesit. Në këtë botë kur dhuna po shtohet edhe nga njerëzit e fesë, edhe nga njerëzit që nuk kanë në një fe, mesazhet e tilla të paqes janë jashtëzakonisht të nevojshme dhe ne duhet të mirënjohës për to. Ai tha që sot ne më shumë se kur kemi nevojë të bashkohemi për të larguar hendeqet, për të mbushur hendeqet që janë krijuar midis njerëzve. Ishte i pranishëm edhe deputet i Malit të Zi dhe me dy miq të tij të tjerë, dhe ai tha që ky event ka qenë mjaft i suksesshëm dhe është një sukses i madh për xhamatin që ka arritur të tregojë mesazhin e tij që është për Islamin të vërtet në një shkallë kaq të lartë. Ai gjithashtu tha që pyetjet e deputetëve ishin provokuese, por edhe përgjigjet kanë qenë mjaft të argumentuara. Ai tha që guximi i udhëheqësit botror të xhamatit ishte për t'u admiruar. Ai tha që programet e tilla në këtë botë që është e rrethuar me rreziqe janë jashtëzakonisht të nevojshme. Antarët e Agjencisë Mbrojtjes të Drejtave të Njerëzit ishin të pranishëm aty dhe ata thanë se mesazhi që është dhënë sot në parlament duhet të dërgohet gjithë politikbërësve. Ishte i pranishëm edhe deputet i Kroacisë, një deputet që i përket partisë që është në pushtet. Ai thotë që mësimet e Islamit që ka paraqitur udhëheqësi botror i xhamatit musliman Ahmedia janë shumë të qarta. Sot në botë për vendosjen e paqes këto mësime janë të nevojshme. Ai tha se nëse muslimanët me sinqeritetin e zemrës do të fillojnë të praktikojnë këto mësime, ata do ta kthejnë botën në një vatër të paqes. Ai thotë që përgjigjet që janë dhënë në lidhje me lirinë e shprehjes ishin mjaft të goditura. Dhe ai thotë që sidomos për çështjen e holokaustit që ka folur imam udhëheqësi i xhamatit musliman Ahmedia dhe në kontekstin e tij ka mbrojtur kufirin deri ku mund të lejohet liria e shprehjes, ishte e jashtëzakonshme dhe shumë bindse. Ai gjithashtu tha që më pëlqeu shumë qëndrimi i udhëheqësit të xhamatit musliman Ahmedia në lidhje me qeverinë pakistaneze, edhe pse në Pakistan ku ahmedianët persekutohen, ai përsëri u tregua shumë i duruar dhe nuk ka folur kundër shtetit pakistanez. Kjo thot deputeti kroat, më bëri shumë përshtypje që përdurimin e jashtëzakonshëm që ka udhëheqësi i xhamatit. Gjithashtu ai tha që mesazhi i udhëheqësit të xhamatit që duhet të mbyllen rrugët e amunicionit që grupet terroriste furnizohen. Ky është një mesazh i rëndësishëm dhe bota fuqitë perëndimore duhet ta veprojnë në bazë të këtij mesazhi. Pastaj nga Svedia ishte deputet kombëtar, edhe ai tregoi përshtypjet e tij duke thënë se udhëheqësi i xhamatit musliman Ahmedia ka shkundur politikanët holandez në lidhje me kufit që duhen përcaktuar për lirinë e shprehjes. Dhe mesazhi i tij ishte mjaft i qartë në fjalë shumë të thjeshta. Ai gjithashtu tha që
në Suedi edhe sot e kësaj dite ekziston ligji kundër nazizmit dhe kundër shenjave të tij. Sot nëse dikush nëse do të mbash begjin e nazizmit, emblemin e nazizmit, burgosesh dhe dënohesh dhe gjobitesh. Ishte i pranishëm edhe këshilltar i kryetari i Bashkisë Tiranës nga Shqipëria, i cili ka qenë edhe ish kryetari i Komitetit të Kulteve. Ai u shpreh se nuk isha imagjinuar që Xhamati Musliman Ahmedia e mbron kaq fuqishëm Islamin dhe po e përhap në mënyrë kaq të bukur atë. Ai tha udhëheqësi i Xhamatit Musliman Ahmedia ka treguar mjaft bukur mësimet e vërteta të Islamit. Nga Universiteti i Amsterdamit ishte i pranishëm profesori i feve që ka specializuar në budizëm, në fenë islame e të tjera. Ai tha që tashmë për ne i kemi për detyrë që të ftojmë antarët e Xhamatit Musliman Ahmedia në dialogun ndërfetar që zhvillojmë her pas here. Sepse pikrisht ahmedianët janë ata që paraqesin mësimet e vërteta të Islamit, sipas tij, gjë që është e vërtetë. Në gjatë qëndrimit tim në Holland, edhe përpara se të bëhe eventi i parlamentit, pra në ato 4-5 ditë për ditë, gazetat, televizionet, radiot më intervistuan dhe çdo intervistë u zgjat nga 30 deri 40 minuta. Raportet e tyre besoj se i keni ndjekur ose se shpejti do të transmetohen në MTA. Siç u thash se profesor Sahibi, pra i Amsterdamit, profesori i Amsterdamit ka shprehur mendimin që sot nëse dikush paraqet në mënyrë të vërtetë mësimet e Islamit, atëherë ata janë antarët e Xhamatit Musliman Ahmedia. Një intervistë u zhvillua në datën 5 tetor, që ishte nga RTV Nunspeed, pra radio RTV Nunspeed, e cila u zhvillua live nga xhamia jon Betul Nur, dhe më pas me 5 tetor përsëri një intervistë tjetër nga televizion rajonal Gilrend, edhe ky televizion shikohet nga më shumë se 2 milion shikues. Gazetari i televizionit thoshte se televizioni i tyre kanë në vend kanë të njëjtin peshë siç ne kemi këtu për BBC-n. Më 6 tetor më intervistoi gazeta kombëtare e Holandës, një gazetë e cila edhe pse ka një tirazh të vogël, pra 50.000, por ajo shikohet shumë si gazetë elektronike. Shikueshmëria e së cilës kalon në qindra mijëra shikues. Më 7 tetor një gazetë rajonale më intervistoi, e cila ka 100.000 kopje si tirazh. Pastaj më 9 tetor gjithashtu një gazetë tjetër kombëtare më intervistoi. Përmes këtyre intervistave, alhamdulillah, Xhamati i Holandës ka përparuar shumë dhe tashmë në Holand mesazhi i Xhamatit është përhapur mjaft mirë. Gjatë kësaj periudhe 3 gazeta gjithsej më intervistuan dhe 3 gazeta kombëtare dhe 9 gazeta rajonale, pra lokale, më morën në intervistë. Dhe përmes këtyre 3 milion njerëz mund të kenë marrë mesazhin e Xhamatit. Pastaj nga radio RTV, siç ju thash më përpara, radio që dëgjohet në të gjithë shtetin holandez, edhe me live stream ajo ndiqet edhe në të gjithë botën. Pastaj më 7 tetor në orën 9 radio kombëtare ka dhënë një lajm 5 minutësh për Xhamatin, dhe pra përmes radiove besoj se gjysmë milion njerëz kanë marrë mesazhin e Xhamatit. Pastaj kanalet televizive që më intervistuan dhe që dhanë lajmet e Xhamatit
një kanal kombëtar, kanali kombëtar dha një lajm për 5 minuta rreth xhamatit, rreth eventit të parlamentit, rreth për vënies së Gursemelit xhamie. Dhe kështu pra televizionet kanë përhapur mesazhin e xhamatit deri tek rreth 5 milion njerëz. Kështu që përgjithsisht përmes medias deri në 8 milion njerëz duhet të kenë marrë mesazhin e xhamatit në Holland. Në Holland xhamati pra kemi vënë Gursemelin e një xhamie, inshallah mendimin e Zotit do ta ndërtojmë së shpejti. Kjo xhami është xhamia e parë e ndërtuar pas 60 vitesh në Holland. Kemi pasur një xhami para 60 vitesh, pastaj kemi marrë qendra pra shtëpi misioni, por kjo si xhami Mirfield kjo është. Në eventin e vënies së Gursemelit kanë marrë pjesë 102 personalitete të ndryshme. Kjo xhami do të ndërtohet në qytetin Almera të Hollandës. Në event ishin të pranishëm siç u thash personalitete të ndryshme, duke përfshirë kryetarin e bashkisë së qytetit, pastaj gjyqtar, avokat, mjek, arkitekt, lider fetar dhe njerëz të fushave të ndryshme. Përveç këtyre ishin të pranishëm edhe deputetët, deputetët që kishin ardhur nga vende të tjera të Evropës, pra nga Shqipëria, Malizi, Kroacia, Suedia, Spanja, Zvicra, Irlanda, të cilët kishin marrë pjesë në eventin e parlamentit një ditë më përpara. Gjatë ceremonisë së vënies së Gursemelit të xhamisë në qytetin Almere, ishte i pranishëm edhe kryetari i bashkisë së qytetit, i cili ndër të tjera tha që fjalët tuaja na kanë hyrë në zemër dhe ky mesazh i paqes që është dhënë sot këtu është shumë i ndikueshëm dhe duhet të hidhet në veprim. Dhe ai gjithashtu tha se ne shpresojmë se kjo xhami të përhap mesazhin e paqes dhe patjetër që do të përhap. Për kështu atje ishte i pranishëm edhe antar i bashkisë së qytetit dhe ishin edhe politikan zyrtar të tjerë të Hollandës. Një kryetari i një partie politike, pra Liberal Party, thot që duket sikur në të ardhmen ju do të jeni pishtar i paqes në botë. Aty ishte i pranishëm edhe një radio muslimane që shtrihet në rangun kombëtar. Ditën kur u vë Gursemeli i xhamisë, kjo radio ka dhënë një lajm 4 minutë të gjysmë rreth ndërtimit të xhamisë, rreth xhamatit ton, rreth Mesjidit Premtuar alayhis salam dhe rreth meje. Dhe duke thënë që kam ardhur për të vënë Gursemelin në një xhamie në Almere, edhe kanë dhënë edhe disa citate nga fjalimi im. Përveç kësaj, aty ishin edhe media të tjera. Pas Hollandës udhtova në Gjermani, ku janë vënë Gursemelet e 2 xhamie në vende të ndryshme. Edhe atje shumë njerëz morën pjesë nga pra që ku përfshihen politikan, njerëz të shuar, intelektual e të tjera. Kështu që xhamati u zgjerua mesazhi i xhamatit në një prej 2 xhamive që pra u Gursemeli i tyre ishte në Northorn. Aty ishte i pranishëm një kanal televiziv, pra një kanal televiziv lajmësh, i cili më intervistoi dhe ishte i pranishëm edhe kryetari i bashkisë dhe po ashtu edhe
ish kryetari i bashkisë. Ish kryetari i bashkisë në fjalimin e tij tha që unë kam thënë miqve të mi që të mos shkojnë këtë të diel në kiq sepse ne kemi marrë të gjitha mesazhet e duhura në fjalimin e kalifit. Pra, njerëzit shprehin ndjenjat e tyre edhe në këtë mënyrë, Zoti u hap zemrat dhe u tregoft realitetin e Islamit që ata edhe ta pranojnë atë. Një grua, një zonjë gjermane, ajo tha që ceremonia më duk jashtëzakonisht mbretëranëse edhe për herë të parë kam kuptuar mësimet e vërteta të Islamit përmes kalifit. Një tjetër grua gjermane tha që unë nga feja jam katolike, por sot jam njohur me një fe shumë të bukur që është feja islame. Dhe tha që fjalimi i kalifit më ka ndikuar shumë dhe kam shumë dëshirë tani të lexoj, të studioj rreth Islamit. Unë tani kam kuptuar që Islami ka bazën në dashuri, liri dhe paqe. Më e mira ajo thot, mesazhi më i mirë i sotshëm që më duk ishte që Islami thekson shumë në mbrojtjen e të drejtave të fshinjit. Një tjetër grua gjermane tha se unë nuk jam fetare e fare, unë nuk besoj në asnjë fe, madje unë nuk dija as për kalifin, por sot kur kam ardhur këtu dhe kur kam parë kalifin, kur e kam dëgjuar, e kuptova që Islami është një fe e jashtëzakonshme. Unë sot kam kuptuar që xhamia nuk është vetëm një vend adhurimi, por është edhe për shërbimin e njerëzve. Së dyti kam kuptuar tha që xhamia nxit për mbrojtjen e të drejtave të fshinjit. Së treti kam kuptuar tha që xhamia është një vatër e përhapjes së paqes, një vatër e paqes. Dhe këto gjëra më qetësuan shumë, tha ajo. Një grua, ajo ishte edhe gazetare, tha që unë kisha dëshirë të intervistoja kalifin, mirë po pas fjalimit të tij unë mora të gjitha përgjigjet, edhe çdo pyetje rreth Islamit që kisha në mendje më është zgjidhur. Një tjetër gjermane, grua pra, që kishte ardhur me gjithë bashkëshortin, tha që bashkëshorti e kishte lënë tek dera edhe i kishte thënë që unë nuk do të hyj sepse unë kam parandjenje se këtu do të të plaset në një bombë. Tha që ajo kishte hyrë edhe kishte ndjekur gjithë ceremoninë edhe tha që unë tani as nuk mund t'ia tregoj dot bashkëshortit që çfarë ka munguar, ai tha që unë e kuptova që mesazhi i Islamit është vetëm paqja, dashuria dhe mirësjellja. Një tjetër grua po gjermane tha që çdo gjë që po thonit ishte krejtësisht e vërtet. Tha që mua më la mbres mirë organizimi i antarëve tuaj. Tha që çdo njeri duket shumë i sjellshëm dhe shumë i qetë. Zoti thotë se këtë sjellje duhet ta keni përjetësisht dhe jo vetëm në ceremonitë caktuara, përpiquni që këtë sjellje të keni gjatë gjithë kohës në mënyrë që të përhapni mesazhin e xhamatit në çdo çast. Pastaj ajo thotë që më vjen keq që sot shoqëria gjermane i ka humbur vlerat dhe fëmijët tanë sot nuk janë të pajisur me vlerat që duhet të ishin pjesë e shoqërisë sonë. Edhe ato vlera unë kam parë këtu, sa ajo, pra në ceremoninë e xhamatit aty ku ishin antarët e xhamatit. Pra edhe këta njerëz ndjejnë se fëmijët siç shkollohen në shkollat e tyre, jo çdo gjë që u jepet atyre është e saktë dhe është e drejtë. Edhe këta njerëz e kuptojnë këtë. Kështu që edhe fëmijët tanë duhet të jenë të vetëdijshëm që jo çdo gjë që u thuhet në shkollat është e saktë, edhe nuk duhet të bien asnjë kompleks inferioriteti. Po kështu, një tjetër mysafir gjerman që ishte i pranishëm thotë që unë sot jam shumë i gëzuar dhe thotë që feja e krishterë është e vdekur edhe ajo flet vetëm për gjërat sipërfaqësore. Këtu kam parë fenë e vërtet.
Pastaj kur po tregoja rreth shërbimeve të xhamatit në Afrikë për të nxjerr ujin e pijshëm, një grua pra një gjermane ishte me 2-3 fëmijët e saj dhe ajo me njëherë u bëri vretje fëmijëve që nuk duhet të derdhësh ujë shumë edhe nuk duhet të shpërdorësh, tha ajo. Një çift që ishte i pranishëm në këtë ceremoni debatoi me një ahmedian rreth mbulesës së gruas në islam dhe bëri pyetje se pse gratë nuk ishin në të njëjtën sallë, pse ato kishin një sallë më vete. Kur ata dëgjuan fjalimin tim ku kam treguar edhe rreth filozofisë së mbulesës islame, ata pohuan që e morën përgjigjen edhe thanë se në fakt kjo është liria e gruas, liria që ofron perëndimi gruas është një mashtrim. Kështu që u them edhe grave ahmediane, vajzave, që të mos bien në asnjë lloj kompleksi inferioriteti. Ato të jenë guximtare edhe të kuptojnë realitetin. Një tjetër çift gjerman që ishte i pranishëm ka shprehur se çdo gjë që u zhvillua atje në atë ceremoni u ishte pëlqyer. Ata kishin shumë rezerva ndaj islamit dhe sot pikërisht e kuptuan se islami është vetëm mirësi. Ata thanë se gjëja që na ka tërhequr më shumë ti është ajo që tha kalifi, se ne të gjithë jemi krijesat e të njëjtit Zot, edhe për këtë arsye duhet të bashkohemi. Edhe ky është mesazhi i islamit. Sa që bashorti tha se unë isha kureshtar të dija se çfarë do të fliste kalifi. Dhe tha që kuptova që xhamit janë vatrat e paqes, dhe kështu që ne në vend që të kemi frikë ndaj njëri tjetrit, duhet të krijojmë respekt dhe duhet të krijojmë besim ndaj njëri tjetrit. Dhe tha që tashmë unë nuk kam asnjë frikë nga xhamit. Një tjetër mysafir gjerman tha që unë jam ateist dhe jam kundërshtar i fesë, por më tha mua që fjalimi juaj ka provuar, pas fjalimit tuaj jam bindur që ju duroni çdo lloj njeriu. E kuptova që Islami është feja e durimit. Dhe unë mendoj që mesazhi i kalifit është shumë i vlefshëm që ne duhet të largojmë armiqësitë dhe duhet të ndërtojmë ura bashkëpunimi. Një tjetër gjermane që ishte pranishme aty tha se imami i xhamatit, pra udhëheqësi botror i xhamatit, ka dhënë një mesazh i cili është jashtëzakonisht i nevojshëm. Sot bota po ndahet në grupe, ndërsa mesazhi i udhëheqësit të xhamatit do t'i bashkoje, thoshte ajo. Tha që ky mesazh duhet t'i bashkohet të krishterët, hebrejt dhe të gjithë fetarët e tjerë që të bien në ujdi për të shpëtuar botën edhe për të vendosur paqen. Atje ishin të pranishme edhe anëtarët e medias, shumë gazetat, një gazetë lokale e Nordhornit që ka një shtrirje të gjerë, ka dhënë lajmin e bënies së kursemerit të xhamis, ka dhënë mesazhin e xhamis, mesazhin e paqes dhe ka dhënë citatet nga fjalimi im. Këto gazeta kanë një tirazh prej më shumë se 320.000 kopje. Pastaj u vu edhe kursemeli i xhamis Sadiq në një vend tjetër, edhe aty ishin pranishme
media, antarët e medias, disa gazeta kanë dhënë lajmin e vënies së kurthemelit të xhamisë edhe atje. Ajo gazet ka një tirazh për më shumë se 170.000 kopje. Po kështu edhe e përditshmja Blad dha lajmin e xhamatit. Ajo ka dhënë lajmet e xhamatit edhe më përpara. Kështu që përgjithsisht vetëm gazetat kanë dhënë lajmin e xhamatit dhe kanë përhapur mesazhin e Islamit tek më shumë se 490.000 njerëz. Përveç gazetave, aty lajmi i xhamatit, mesazhi i Islamit u përhap edhe përmes radiove të ndryshme dhe kanaleve televizive. Pas këtyre mora pjesë në ceremoninë e diplomimit të fakultetit të xhamatit, ku për herë të parë kanë përfunduar të diplomuarit pra studimet e tyre. Ishin gjithsej 16 misionar të Islamit që u përgatitën për gjatë 7 viteve. Pra ky është brezi i parë i këtij fakulteti. Në fakt edhe qëllimi im kryesor për të shkuar në Gjermani ka qenë ishte pikërisht për të marrë pjesë në këtë ceremoni. Në 2008 ishte nisur ky fakultet dhe aty tashmë është ndërtuar një kompleks i gjerë me bibliotekë, me konvikt, me xhami, me salla të tjera të nevojshme. Allahu i bëft këta misionar që të shërbejnë Allahut dhe njerëzimit dhe të tregojnë, të përmbushin premtimin e dedikimit të tyre dhe të punojnë me besnikëri. Amin. Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam thotë: Zoti ka bërë premtime shumë të mëdha rreth xhamatit tonë dhe në bekimin e tij ato po plotësohen. E vërteta është se asnjë popull nuk mund të përparojë derisa Zoti i Madhërisht nuk dëshiron. Por kur ai dëshiron që një popull të përparojë, ai popull bëhet si një farë, e cila në dukje nuk mban ndonjë shenjë gjallëse në vete, por kur mbillet, rritet e lulëzon. Kështu që kur Zoti i Madhërisht vendos që të bëjë diçka, ajo fillon dhe bëhet. Dhe Allahu i Madhërisht premtimet që i ka bërë Mesiut i premtuar selam, inshallah taala do të përmbushen edhe përmbushen dhe vazhdojnë të përmbushen inshallah taala. Sepse kjo është sjellja e tij me xhamatin e Mesiut të premtuar selam. Jo vetëm këtu, por në çdo vend të botës. E gjithë kjo që ju tregova, e gjithë ajo që ju tregova pra në këtë fjalim, nuk ishte fal përpjekjeve të pakantarëve të xhamatit, por ka qenë vetëm fal bekimit të pakufishëm të Zotit të Madhërisht. Është caktimi i Zotit që kjo të bëhet, kështu që ne të kuptojmë caktimin e Zotit edhe në përputhje me caktimin e tij të bëjmë përpjekjet tona, të japim kontributet tona, edhe që të bëhemi pjesë të caktimit të Zotit edhe ne. Allahu na mundsoft të bëhemi të tillë. Pas namazit të xumaz do të udhëheq një gjenazë ghaib, e cila është e Mirza Azhar Ahmad Sahibit, që ishte i biri i Hazret Kalifit të dytë të Mesiut të premtuar. Më 14 tetor 2015 ai ndroi jetë. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jemi te Allahu te ai do të kthehemi. Ai ishte djali i fundit i Hazret Kalifit të dytë të Mesiut të premtuar, i cili ndroi jetë. Kështu që ky brez ka përfunduar, edhe tani brezi i tretë dhe i katërt dhe i pestë, inshallah taala Allahu i mundsoft të jenë të qëndrueshëm në besim dhe të vjojnë të shërbejnë Islamit. Më 17 tetor 1930 ishte dita kur lindi Mirza Azhar Ahmad Sahibi në shtëpinë e Hazret Kalifit të dytë dhe të Umme Nasir Sahibës. Ai
studimet e para I kreu në Kadian, më pas u regjistrua në fakultetin e Xhamatit ku përfundoi dhe doli si misionar I Xhamatit dhe shërbeu në Tehrik I Jadid dhe pastaj me 21 tetor 1961 u caktua si zëvendës drejtor I thesarit të Xhamatit. Kalifi I dytë kishte shprehur një herë që kam dëshirë që një prej djemve të mi të merret me financën edhe të shërbej Xhamatit. Kështu që kjo mundësi ju dha Mirza Azhar Ahmad Sahibit, I cili deri në fund të jetës së tij dha shërbime të vëyra në këtë sektor të rëndësishëm. Ai kishte shumë respekt ndaj kalifatit, shumë edhe dashuri ndaj kalifatit. Unë kisha dajen, por më respektonte jashtëzakonisht shumë. Një herë në Gjalsa në 2003, ai ishte në mes të shumë njerëzve, pra ku fluksi ishte I madh, fluksi I njerëzve ishte I madh, edhe unë duke ecur na u kryqëzuan sytë dhe ai me shumë dashuri ngriti dorën, mbaj mend, ngriti dorën për të më përshëndetur dhe shikoja një dashuri të veçantë në sytë e tij. Ishte shumë humanitar, Allahu e mëshiroftë dhe ai u martua në vitin 1956 me Kaisar Khanum Sahibën. Nikahun e tyre kishte bërë vetë Hazrat Kalifi I dytë I Mesihut Premtuar Islam dhe me që kjo që po ju them është diçka që ka lidhje me historinë e Xhamatit, do të lexoj një pjesë të fjalimit të nikahut që ka mbajtur Hazrat Kalifi I dytë. Ai tha që sa se sot do të shpall nikahun e djalit tim Mirza Azhar Ahmed dhe të vajzës së Khan Said Ahmed Khan Sahibit, të quajtur Kaisar Khanum. Edhe tha që me Kaisar Khanum kemi pasur dy lidhje të hershme, edhe tani ky nikah do të na krijojë lidhje të tretë me të. Duke shpjeguar këto dy lidhje, tha që Kaisar Khanum Sahiba është ka lidhje farefisnore me një kunat me një dhëndër të Mesihut të Premtuar alayhi salatu wassalam. Edhe lidhja e dytë që ishte shumë interesante, tha që stërgjyshi I saj Khan Muhammad Khan Sahibi ishte ai sahabi Mesihut të Premtuar alayhi salam I cili rreth të cilit Mesihu Premtuar alayhi salam kishte marrë një shpallje. Kalifi I dytë gjithashtu tha që xhamati ynë fatkeqësisht është I ngathët në përpilimin e historisë së vet. Shikoni të krishterët se si ata e mbajnë historinë e tyre, ose shikoni muslimanët e parë, të cilët e kanë ruajtur historinë e profetit sallallahu alaihi wasallam, po ashtu edhe muslimanët e sotëm që si shkruajnë mira faqe rreth sahabëve të profetit sallallahu alaihi wasallam. Por xhamati ynë duket se është pak I ngathët në këtë drejtim. Dhe duke thënë këtë, duke bërë këtë koment, thotë që stërgjyshi I vajzës ishte ai njeri I cili ndroi jetë, ishte sahabi Mesihut Premtuar Islam dhe ndroi jetë më 1 janar të vitit 1904. Dhe të nesërmën Mesihu Premtuar Islam erdhi për namazin e sabahut dhe tha që mbrëm Zoti më ka dërguar shpallje, duke thënë që sot një antar I Ehle Bejtit, pra një antar I familjes tënde ka ndruar jetë. Dhe të pranishmit thanë se Hazur, alhamdulillah, të gjithë antarët e familjes suaj janë shëndosh. Mesihu Premtuar Islam tha se jo, dje ka ndruar jetë Muhammad Khan Sahibi, edhe shpallja ka qenë pikërisht rreth tij. Pra
imagjinoni në sy të Zotit ai bënte pjesë në familjen e Mesihut të premtuar alayhi salatu wasalam. Edhe në një herë tjetër Mesihu të premtuar Islam kishte marrë shpallje rreth tij që thuaj që të jetë pra thuaj Muhammad Khan sahibit që të jetë i butë ndaj fëmijëve të vet. Pra ishte një njeri që Zoti kishte dërguar mesazhe rreth tij dhe e rëndësishme është që tek Zoti ai bënte pjesë në familjen e Mesihut të premtuar alayhis salam. Kështu që stërmbesa e saj e cila shpirtërisht ka qenë në familjen e Mesihut të premtuar alayhis salam të Zotit, tashmë me kurorzimin me martesën e djalit të kalifit të dytë do të bëhe edhe pjesë e familjes fizike të Mesihut të premtuar alayhis salam. Këto ishin pra disa gjëra që ishin historike. Allahu e mëshiroft të ndjerin edhe bashortja që përmenda Kaisar Khanum Sahiba ka ndruar jetë para pak kohe dhe atë kam përmendur në një fjalim timin. Allahu i mëshiroft të dyja. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر